U rikthyem pa humbur kohën në studion ABC-s mëngjesit. Jemi drejt për së drejti 8:16 minuta orare në këtë moment, data 2 korrik 2021, dhe nga Tirana do të shkojmë në Kosovë, sepse do të lidhemi me Diell Bruçi dhe Anita Bruçi, cilët janë nënë e birë, po unë fillimisht dua t'i them mirë mëngjes Diellit. Diell, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Si Diell apo shkëlqen si Diell çdo mëngjes? Është pyetje metaforike e diell, domethënë pa dyshim që po shkëlqen. Si vë një. Shumë i këndshëm. Jo, më kënaq që kur e pash në fillim dhe besoj edhe mami Anita duhet të jetë aty afër. Mami Anita, mirëmëngjes. Mirëmëngjese. A, okay. Mami nuk do dali, nuk do shfaqet apo? Do ta shfaqim pak më vonë. Jo. Okej. Ah, okej. Atëherë dielli është një djalë i veçantë apo jo? Sepse ka një inteligjencë të frikshme. Dhe kur themi të frikshme, është realisht e tillë. Dielli di që nga anatomia e trupit njeriu, që tek planetet, që tek llojet e makinave, çfarë di tjetër ti diell, nëse mund t'na e thuash? Me pikturo. Di vetë pikturo. Të pikturoj. Po, tjetër? Tjetër është me siguri duke na sharë ne që të kemi çuar kaq herë. Ti vra? Bën vrap. Bën vrap, po. Edhe plot e plot gjëra të tjera. Megjithatë, kemi marrë përsipër që do të bëjmë një test. Ëh? Dhe testin do ta udhëheqi vetë mësuesi si bord. Kemi disa pyetje të përgatitura për diellin. Dielli e gati që unë të bëj disa pyetje? Po. Në rregull. Do më thuash pak se cilat janë planetet? Shumë e lehtë. Mirë, e lehtë është për ty, po, okej, okay, mirë, qëndro ti te leta. Si bora, mund të më thuash pak cilat janë planetet? Atëre, Saturni. Kë? Saturni. Saturni. Po, po. Neptuni. Saturni që ka një planet i ri, po. Nuk ka planet? Saturn, jo. Saturn, ndoshta. Neptuni, po. Neptuni. Po. Mërkuri. Tani Neptuni ti besoj e mban mend nga Marsi, Neptuni. Po. Marsi, uja, po. Toka. Toka, po. Diell më ndihmo pak. Atëherë fillo diell, na i thuaj gjitha nga fillimi. Na thuaj pak listën e planeteve që ty duket e lehtë. Merkure, Saturne, Plutone, Toka, Ana, Baza. Cila është pika e vlimit të ujit, dielli? Pika e vlimit të ujit? Po. 100. 100 gradë. 100, po. Cila është kafsha më e madhe në tokë, dielli? Elefanti. Jo, Albin Kurti. Kush ndihmon në pompimin e gjakut, dielli? Zemra. Zemra. Cilët janë njerëzit e parë në tokë? Adem edhe Evja. Oh. Qysh u zbulua zjarri? Duke i forkuar dhe gorëzhi. Bukur. Oh. Prej nga krijohet letra? Prej drunit. Oh. Si është prej qeni lumturin? Duke të ndërbishtin. Nëse dikush vlon ujë, do të shëndrohet në? Avull. Cili është organi më i madh i njeriut? Që mbulon tër... Cili? Lëkura. Lëkura. Kush ju dhëheq pjesët e trupit? Truni. Cilat janë shqisat, diell? Na i numëro pak. Shqisa në atës, shqisa mbazimit, shqisa shikimit, shqisa prekjes, edhe shqisa shqimit. Ti është e sigur që ti e vetëm 5 vjeç? Se mos je si ata futbollistët afrikanë që vinë luajnë në Shqipëri? Je 5 vjeç, mrekulli, e ka marrë shumë seriozisht jetën. Cili është ashti më i butë në trupin e njeriut? Kocka, pra. Qika. A, jo, nuk e dija. Ajo është me gjithmonde?
Wow. Mo mos më pyet se unë s'ta konfirmoj dot se unë se ti. Jo ti, e pash te planetet, te Saturni e pash domethënë. Shkojmë pak më tej. Ta vështirësojmë pak. Po, vështirësoje, vështirësoje. Cili yll shkëlqen gjatë ditës dhe siguron dritë? Dielli. Oh, më tani kjo dije, këtë e dinin gjithë, domethënë. Ka emrin dielli, e dinin gjithë. Ai ishte romantike, si ti, e kupton. Ka qenë dielli, ka emrin diell. E mora vesh, domethënë. Cila pjesë e trupit i na ndihmon të lëvizim? Moskoj. Moskoj. E kjo pikë zezë. Kush e shpiku telefonin e parë funksional, diell? Aleksandar Azabell. Oh, cila kafsh quhet Ania e shkretirës, ose këtë se ditëm? Deveja. Deveja. E kjo pikë zezë. I dika gjitha, në i gabim do bësh sot apo se kemi kafsh? Bret Kosa është një zvaranik apo amfib? Amfib. Amfib, ë? Më thuaj një lloj tjetër amfibi? Peshko. Kam edhe diçka tjetër për të pyetur. A është e vërtet, diell, se ti me siguri do ta kesh parë Shrek 1, 2 dhe 3. A është e vërtet që një nga episodet e Shrekut babai i Fionës bëhet brekoc? E ke gabim. Ja, pra që unë kam të drejt me pjesën e Shrekut. Edhe dielli i ka parë filmin e mua, kështu që. Cili grup i kafshëve ka luspa? Zvaranik. E gjetë. Edhe politikan. Për kjo është në Shqipëri, të më thëmë. Rilindas quhet. Cili është planeti më i ftohtë dhe më i nxehtë? Dhe pse? Më i ftohtë jo Plutoni. Plutoni, po përse është më i ftohtë Plutoni? Është një që larg diellit. Është më larg diellit. Po më i nxehti? Merkuri është më afër diellit. Merkuri dhe Tirana që s'ka më pemë. Nëse kjo është pak e vështirë. Unë kam pas probleme këtu. Cili gaz ju duhet bimëve për të kryer fotosintezën? Dioksid karboni. Edhe dioksidi i karbonit. Unë nuk e di. Cili material ka transparencën më të lartë? Druri, letra apo xhami? Xhami. Jo tani dielli. Do t'japim disa foto në ekran, janë foto makinash. Është njohës fantastike. Dhe do na thuash markat e makinave. Këtu me siguri do fitojmë ne, do më është e sigur. Po. Unë jam njohëse shumë e mire. Bukur. Jepi, transmetojmë fotot në ekran, në qofë se mendoni që unë... Kjo makinë, farë makinë është? Kjo në kasha. Kjo është kolaj edhe për ne, sepse e kanë vënë kaq. Hiqje këtë foto, se kjo është Alfa Romeo, këtë e kuptuam. E kanë bërë që dalim ne mirë të kjo sfida. Kaq edhe mund të lexojmë. Një foto tjetër. Okej, kjo makinë. Çfarë makina është kjo, diell? Audi. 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 Okej. Ja qojmë makinë tjetër. Është lojrat olimpike me atë... Po kjo? Audi, BMW. Përse vjen qik më më vonesa tjetër, kuptona për e se ime gjithë. Okej. Aja, këtë... Kjo e kuqja? Këtë po, për këtë e gjejmë në. Kjo e kuqja? Edhe njerë të lutëm? Ferrari. Ja, ke gabim, kjo quhet Noizi. Vazhdojmë të makina tjetër. Jo, ka dhe një shqitë si të lagja ime, si kjo. Okej, okej, në rejur. Vazhdojmë të makina tjetër. Oh. Kjo që nga një Forestrade lartë. E zezë. Qëfar loj makina është kjo? A isha dhe Gabon. Gaboj. Jo, se ka thënë akoma. A se ka thënë? Jo. Qëfar makina është kjo, djelë? Nuk e di. Okej.
Okej, pyetojmë ne më në fund. Tani ka mbaroi testi. Diell, na ke mësuar shumë gjëra sot, mbi gjitha na ke mësuar planetet, të cilat edhe ne i dim. Tashmë fal te, sidomos Saturnin, ne kemi një nga planetet tona të preferuara apo Saturni. Saturni, apo si bëra? Saturni. Madje propozojmë dhe emra njerëzve që mund të jenë Saturn ose Saturna. Statustik dhe statutor. Okej, okay, në rregull. Diell, je shumë i mirë, por unë mendoj që bashkë me mami Anitën, t'ju përshëndes, t'ju lëm në një ditë të premte sa më të këndshme. Mami Anita, shumë faleminderit që na bërë edhe kameramanen. Je jashtëzakonisht e sjellshme dhe keni një djalë shumë të mirë. Dhe shpresojmë që dielli këto gjëra t'i bëj pa dyshim, por që t'luaj, t'vrasi gjujnët, bryllat edhe kështu gjërash. T'luaj me balt, me... Po, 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 dhe dielli ja bën kështu. Tung, të përshëndesin, përqafojmë. Dielli, miru pafshim.